Në mesnat, hyri në teritorin e Kosovës nga Serbia, por në destinacion nuk mbërriti. Në fakt, ai ju ndryshua krejt kësaj ma uneje që bartete 13.440 ml alkohol të kontrabanduar, anda ju sol në dogon. Një ma une është nga qyteti Zubin Potokut, që ka ufut për Serbi, ka arë në qytetin e Zubin Potokut dhe pritet më unë njësë në drejtimin e qytetit Llogovcit. Me të marë informaten, kemi dalë në vendin e gjarjes, kemi bërë ndalesën e maunet me që përshijet që në vetën maun kemi hasur parëgullësi. Këtu zyrtare doganor numruan sasin për t'i gjetur vlerën. 14.688 herë 5. Doli të jetë se këta etanol bën gati 24.000 euro pa detyrime doganore, derisa me to më shumë se 83.000 euro. E gjithë operacioni ishte punë lehtë për doganierët. Falë edhe policisë që kanë intervenuar dhe policia ne kanë dalë ndihmë shumë shpejt dhe kemi arrit që të kapim maunin e dyshim. Drejtuesi i maunës me urdhër të prokurorit u dërguan në mbajtje.